2000 marka edhe ky më nënshkru edhe dy tjerë të familjes tina. Gruja edhe një djalë ose një prindi tjetër më nënshkru që nëse jetë pa dorë, mos më pasu në obligime. Jëmë shku. E së më ka marrë në dorë. Atër ku erë që këj djali dytë, që shkoj, jo këj pa i tjetëri, më shikë që shë jam. Hajde shkojmë. Se unë e di gjerbanisht, e shkojmë të okon të kombinati i putë drunit. Jënë konë këta ose beja, mjekëtë. Hajde shkojmë aty se këta të marrë në dorë fillë. Shkume, me ta. Ajë roja, tha, në mena zbonë me hi, tha, po, qka kje nevojë? I ka të zojë gjali, qështu baci, është i plagosun, e ka pliumin në kra. E desme me shku të mjeku, me ja hek. Ami letrat, ja dhame. I këm po askejt ato që shëmë koni pështilu në këjt. Hini mena, roja, vonoj pak dul. Tha po thot mjeku, ti me që të letra më shku në spital. Tjuvin. Nëse nuk mundet aj me këj pun, të të jep në nënshkrimin, që unë nuk muj me bo këtë pun, edhe vjen të nanat pranojnë. Hip me kjerë dhe pe aty të spital, shko shkume. Jo, tha unë nuk muj me thonat, se unë që të profesion e kom. Unë e hitha. Hitha vetëm që unë një vetën së muj. Duon edhe dy me konë. Duon 2000 marka, që atër okon marka, halo. 2000 marka edhe këj më nënshkru edhe dy tjerë të familjes tina. Gruja edhe një djalë ose një prindi tjetër më nënshkru që nëse jetë pa dorë, mos më pasu në obligime. Se këtu jonë ton damartë, një damartë mu dëmtu, tha, ti jetë pa dorë, kur më tha jetë pa dorë, thashja, faliminerës, shumë për te, jo, unë batë shkom pare, ja jepim pare, thash, unë nuk pëllo për pare, po unë me metë pa dorë, që ka me bëhune, ma mirë mësë me jetu vishë, sa katë, me mytë edhe familjen, kusë mund ishë me më veshë, vetë, qka dy njeta. Me atë valla që ashtu, shku më më kërku hishë, ndërpërje me